Sas pa kuptime, ka quajtur kryeministri i Shqipërisë Edi Rama mbledhjen e Këshillit të Sigurimit të një ditë më parë ku Albin Kurti dhe Aleksandër Vučić u përballën për dinarin serb në OKB. Kryeministri Rama tha se Këshilli i Sigurimit i OKB-s është e qartë se nuk është vendi për asgjë që lidhet me Kosovën. Si dy vende sovrane që aspirojnë antarësimin në Bashkimin Evropian, Kosova dhe Serbia duhet të përqendrohen plotësisht në dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian dhe të fokusohen në arritjen e marrëveshjeve për çarkullimin financiar, shërbimin postar, taksimin e dy fisht dhe të gjitha çështjeve të tjera që përfitojnë jetën e përditshme të njerëzve të zakonshëm. Por në lidhje me këtë deklaratë, menjëherëshëm ishte reagimi i kreut të PD-s Lulzim Basha, i cili kujtoi rrëzimin e amendamentit të tij për ndihmë financiare nga Kosova, nga deputetët e Partisë Socialiste pak orë para seancës në Këshillin e Sigurimit. Aleatët strategjike trajtojnë sigurinë e Kosovës si çështje të sigurisë kombëtare, rajonale, evropiane dhe euroatlantike. Vetëm Edi Rama nuk e konsideron të tillë. Kosova nuk ka nevojë për leksione demokracie nga një autokrat, por për mbështetje konkrete. Udhëheqësit e Kosovës dhe të Serbisë u përballën në OKB të njëjtën, ndërsa çështja kryesore lidhej me vendimin e Bankës së Kosovës për monedhat e huaja që Serbia e ka interpretuar si sulm ndaj komunitetit serb, por që një gjë e tillë është mohuar nga Kosova.